Thot, ditën e gjuma, shkoj musafir në një gjami, dhe sa hyj në gjami, e përshëndes gjamin me dy rekat në file, por e din se djeli është në zenit, qka të bëjt? Pra kjo ndalohet rëpsisht në hadithë të Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, edhe pse do më thënë ka dikush prej dietarëve që e thot një gjotë të tilë, por ne këto e tërgojmë dhe në shkollën juridike hanefite, rëpsisht ndalohet edhe jo pak dietarë, po shumë dietarë ka të cilët thonë dhe edhe e kanë këtë qëndrime, në banë këtë mendim, se me kru të harimen është. Pra nuk ka nevoj nëse është në kohë me kruhit, atë nuk ka nevoj për shembull që të falish direqa, mjafton falja e kohës, e namazit, në më thënë të asaj kohë, mjafton. Kështon është, rregull.